side of the street. I just, it's over. Back in the place that ever again won't deep in the heart of me, so deep in my heart, you really are part of me. I try so hard for you, under my skin. Dikur mori një valigje nga shumë, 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 shumë larg, në një tjetër kontinent, në Amerika. Shkelje maj madh, në krejt këtë proces për hitër central këto, për mendimin tim, është që në ka bere konsultimi publik. Ka ligjë në Shqipëri, qësa të dove në ndëni ndërtim, ka nevoj për të informuar na, ju. Qësa dhe kemi pytja, atë ka nevoj për të përgjigj. Edhe në qësa dhe kemi shëtsim, atë ka nevoj për të ndryshuar planin, edhe atë nuk mund të vazhdojmë pas miratimin tënë. Për të shkurë në prapa shpinën tënë, se të projektin këtu janë të mërshme. Nuk ka asni logik, asni logik, as për ambientin, as për mjedisin, as për turin.